do ndodh ky prodhim i anijeve, se ne të paktën në 2 vitet e fundit që kemi folur bashk shumë herë për industrinë ushtarake, ende s'ka lëviz asgjë, nuk kemi prodhuar asnjë fishek. Ne kështu i zvarrisim gjëra, domethënë politika jonë është në këtë gjendje që i zvarrit për shumë arsye. Politika jonë s'ka këllqe që të marrë vendime serioze për zgjidhjen e problemeve që kemi ne përpara. Jo për mbrojtjen, po politika jonë nuk zgjidh dot qarkullimi rrugor. Domethënë po vjen armiku ngjelet bllokuar në trafik. Domethënë që mund t'ja lësh në dorë një nënoficeri të policisë ta zgjidhi dhe shteti jonë nuk është në gjendje që ta zgjidhi. Jo të zgjidhi problemet e mbrojtjes. Megjithatë kemi 2 vjet që po flasim për do ngërm industrinë ushtarake ndaj. Po pengesat janë të shumta dhe kryesisht vijnë nga neve, nga shteti jonë. Burokraci. Nuk na kanë hajë të tjerë. Të tjerët mund të kenë probleme që ndikojnë e tjerë. Po shteti jonë është i rënuar në atë fat feje sa nuk është në gjendje të marrë një vendim. Aty mblidhen 30 biznesmenë dhe secili do ta marrë për vete atë tenderin për të bërë anije apo për të ngritur shkollën e aviacionit. Zihen e kacafyten, domethënë është një luftë të tenderash brenda llojit, e cila është shumë më e egër se sa lufta e klasave në kohën e monizmit. Në monizëm lufta e klasave mori prioritet të tillë që e çoi vendin, i vuri një pyetje të madhe ekzistencës së vendit. Tani kemi luftën e tenderave. Është më e egër kjo se lufta e klasave. Pra, politikanët tanë, të djathta, të majta, të qendrës, ku diun çfarë do emri tu vëm, janë në këtë gjendje, i nxjerrin syt njëri tjetrit për të marrë tendra, për të fituar para. Megjithatë, qeveria arriti në dorë të vitit të kaluar me Italinë, u nënshkruan 16 marrëveshje, 8 ishin ushtarake, për ringritjen e industrisë ushtarake, ndërmjet të tyre ishte parashikuar dhe rigjallërimi i uzinës së Pashelimanit. Uzina Pashelimanit, uzina mekanike, ka qenë një uzinë jashtëzakonisht e mirë, e cila ishte në gjendje të mbante në ndërse e gjuhësit e flotën luftarake detare, dhe ajo rënua në atë farë feje sa u bë praktikisht e papërdorshme. Megjithatë, u gjetën mundësi dhe u rivun në punë gradualisht dhe arriti para disa vjetësh ajo filloi të mirëmbajë anijet tona dhe të jetë në gjendje që të prodhoj. Ajo do të prodhoj dhe ka prodhuar anije të lehta, të vogla, duke filluar nga skafet dhe këto anijet e turizmit e të ndryshëm mund t'i bëj shumë mirë se baza mekanike ekziston. Po jo ushtarake. Mund të prodhoj dhe anijet ushtarake. Dhe tani, në bashkëpunim me atë kompaninë italiane Fincantieri, e cila ka një eksperiencë shumë të madhe. Ajo është mbi 100 vjeçare, domethënë ka një stazh mbi 100 vjet në prodhimin e anijeve ushtarake. Dhe nuk i ka problem të bëjë dhe anije turistike apo anije të lehta. Tregtare, ku diun në këto tjera. Dhe marrëveshja e nënshkruar në nëndorë të vitit të kaluar, ndërmjet ministrit tonë, Piero Vengo dhe Guido Crosetto, ministrit italian, ishte rigjallërimi i uzinës së Pashelimanit, fillimi i prodhimit të anijeve relativisht të vogla, pastaj ajo do prodhoj aty deri në këto gjuajtësit e mirëmbajtjen e fregatave të NATO-s e Italisë, ku diun e gjitha me radhë. Pra ajo do ringrihet atje ku ka qenë. Po turqit çfarë bëjnë aty tani? Jo, turqit kanë marrë që nga viti 97, kur ne shkatruam dynjan, shkatruam veten tonë, dhe të parë pasaj dhe të tjerë, dhe turqit nga 97 vënë dorë aty dhe kanë një përkujdesje administrative për ruajtjen e uzinës. Me shumë e kanë si përruajtje dhe si bazë strategjike. Po, dhe ruajtjen e kësaj baze dhe kanë bërë dhe pak investime, jo kanë zvendësuar makineri që u shkatruan, disa gjëra të tilla, dhe e kanë mbajtur në eficiencë, që ajo në një moment mund të rikthehet në gjendje të plot pune. Ndërsa kompania italiane Fincantieri do të investojë nuk
ajo nuk është kompani prodhuese, nuk i intereson marrëveshja politike me Turqinë, me Italinë, ajo shikon që do marrë pasi për të prodhuar disa objekte në këtë uzinë, kushtet janë të përshtatshme,